Me Skype, me mjekun infektolog Ilir Tolaj nga Kosova, do të na njohi me përditësimin më të fundit me situatën aktuale në Kosovë, cila është gjendja atje dhe masat që janë marrë pas krijimit të një situate në fakt të rënduar. Dhe pse ka shumë viktima, në fakt kjo është pyetja kryesore që shtrohet më 13 viktima në 24 orët e fundit në Kosovë. Ju përshëndet, zoti Tolaj. Përshëndetje edhe për ju. Bëm një hyrje të gjatë, le të themi kështu, duke qenë se situata është progresuar edhe në Kosovë, ashtu sikurse është një situatë e rëndë edhe në Shqipëri, në fakt me viktima të shënuara në 24 orët e fundit. Pse është kjo shifër e lartë? Kjo shifër kaq e lartë në Kosovë, zoti Tolaj? Praktikisht e thatë edhe vetë, situata është jashtëzakonisht e rënduar në Kosovë. Në përgjithësi edhe në vend të rajonit, por në krahasim me vend të rajonit, Kosova si duket prim me gjendjen më të rëndë dhe me numrin më të madh të infektuarve dhe të rasteve që po përfundojnë me vdekje në krahasim me numrin e banorëve. Të drejtën t'ju them, arsyeja se pse një gjë e tillë është në këtë nivel, është jashtëzakonisht vështirë me thonë brenda një kohë kaq të shkurtër sa zgjatë ky pronësimi imi, por të mos do që në vijat e trasha një masa shtërguese shumë të repta dhe lirimi i tyre me pastaj, si dhe humbja kohës nga autoritetet për të edukuar në mënyrë intenzive populatën për rrezikun dhe për metodat e mbrojtjes, besoj që ka rezultuar me këtë situatë në cilën kemi. Për fat të keq, Instituti i Shëndetit Publik në Kosovë ka dështuar në përmbushjen e detyrave të veta dhe rrjedhimisht me këte për pos raportimit të rasteve të infektuara dhe rasteve të vdekjeve nuk ka bërë si duket dhe një pun tjetër. Në anën tjetër, ne nuk kemi qenë në gjendje gjithashtu që të bëjmë një numër të adekuat të testeve në mënyrë që t'i zbulojmë sa më herët të infektuarit dhe rrjedhimisht me këte edhe t'i hulumtojmë rastet e kontaktit në mënyrë që të parandalojmë këtë zinxhirin e të infektuarve. Zoti Tolaj, një pyetje për sa i përket testeve. Sa teste bëni në ditë, realizoni në ditë, në fakt? Kosova realizon jashtëzakonisht pak teste, ato testet e PCR-it real time që janë nuk bën më tepër se 500, gjithsesi sot ishin kundër 460, ndonjëherë janë më pak, ndonjëherë më shumë, por asnjëherë më shumë se 500. Kur e kemi parasysh që numri total i testeve të bëra që nga fillimi i pandemisë deri tash është 46.000, atëherë ju e kuptoni se sa i pakët, sa i vogël është ky numër i testeve. Në këtë numër, në këtë shifër 46.000, nuk janë të gjithë persona individual, në mes në tyre ka edhe persona ku janë punuar ka 2 herë, 3 herë testi për të vërtetuar se është shëruar ose për arsye të tjera. Prandaj, numri i personave të testuar është shumë fish me i vogël se sa që është ky numër. Dhe kur e keni parasysh këtë, atëherë e kuptoni se sa në defanziv jemi në kuptim të hulumtimit të rasteve të reja. Rastet të cilat po testohen me një ndjesë jashtëzakonisht të madhe kohore dhe gjithashtu edhe rezultatet po merren në mënyrë të vonuar. Zoti Tolaj, si mjek infektolog, në këtë situatë që ndodhet Kosova me këtë shtim dhe bilanc të madh viktimave, a e ka arritur kulmin në farë mënyre të kësaj pandemie? Spari, mendoj është me rëndësi me thënë një fakt që ne kemi një mungesë jashtëzakonisht të madhe sa e përket trajtimit të rasteve të rënda të këtyre të smurëve. Rastet të cilët janë për kujdesin intenziv, nuk janë duke marrë kujdesin adekuat, me qenë se në Kosovë mungon në tërsi specializimi, gjithsesi specialistët e mjekësisë intenzive, dhe trajtimin e këtyre rasteve të rënda janë duke bërë anesteziologët në bashkëpunim me infeksionistët, gjithsesi infektologët. Kosova, në qoftë se i marrim parasysh të gjitha këta parametra, kur më shumë se gjysma ose parafërsisht sa gjysma e testeve të bëra apo rezultojnë pozitiv, në qoftë se kemi parasysh edhe faktin që njerëzit tonë nga Kosova kur po kthehen nga pushimet në Gjermani
më shumë se gjysma gjithashtu po rezultojnë pozitiv, atëherë mund të them se numri i infektuar në Kosovë është shumë fish më i madh se sa i këtyre rasteve. Me një përllogaritje të thjeshtë, ndoshta mund t'i ofrohet shifrës prej 300.000 njerëzve. Zoti Tolaj, nuk të kushte, se duke qenë se kemi kohën pak kufizuar, jemi në edicion, fakt, do doja edhe një pyetje të fundit, si duhet të sillen institucionet në këtë rast, dhe si duhet veprojnë më tej, por edhe sillja e qytetarve? Cila duhet të jetë ajo, në këto kushte? Të kujdesen për vetë veten, kjo është më rëndësi. Ato tre masat kryesore të cilat po proklamohen gjithandej duhet që të respektohen. Sa i përket autoriteteve, mendoj që atyre ju ka dalë situata nga kontrolli. Koncentrimi i tyre është mirë që të fokusohet në krijimin e kapaciteteve për trajtimin e këtyre rasteve, gjithsesi të kërkojnë ndihmë edhe nga vendet të cilat kanë patur një eksperiencë, siç është Italia ose vende tjera të rajonit të cilët nuk e kanë situatën tash kaq të rënduar, në mënyrë që ne të jemi të gatshëm të ballafaqohemi me pasojat e këtij numri të madh të rasteve, gjithsesi numri të madh të rasteve që janë serioze dhe që kërkojnë kujdes intensiv. Vetëm në këtë mënyrë besoj që do të mund të ta kalojmë këtë situatë, rrjedhimisht popullata të arrijë një nivel të imunitetit kolektiv dhe të jemi të gatshëm ose të jemi më të padëmtuar shumë përderisa do të jetë në disponim edhe vaksina kundër këtij infeksioni. A, po bëhen tratativa nga shteti i Kosovës për të paraporositur, le të themi, vaksinat e cila pritet në një farë mënyre që të dalë në muajt në vijim? Ne gjithherë vaksinat i kemi siguruar përmes UNICEF-it. Edhe këtë herë kontaktet janë bërë me UNICEF-in, në mënyrë që ata të sigurojnë vaksina edhe për popullatën e Kosovës. Janë bërë kërkesa bërë për 1/5 e popullatës së Kosovës që të sigurohet në vaksinat. Mendoj që ky numër është solid në qoftë se sigurohen ato në të njëjtën kohë, dhe gjithashtu duke marrë parasysh edhe imunitetin e krijuar nga infeksioni natyror, në qoftë se arrim edhe 1/5 e popullatës që ta vaksinojmë, atëherë ndoshta do të mund ta kalojmë këtë pandemi. Ne duhet me e kuptu një gjë që pa u infektuar më shumë se gjysma popullatës, gjithsesi pa krijuar imunitet më shumë se gjysma popullatës, gjithherë do të kemi raste më shumë ose më pak, edhe në mesin e tyre edhe raste të rënda dhe vdekje, se përndryshe është e pamundur që të kalohet kjo pandemi me masa tjera. E kuptoj. Zotë Tolaj, unë falenderoj shumë për bisedën që realizuam së bashku dhe ju ruani veten për pos thirrjeve të vazhdueshme që bëni për të tjerët dhe ju falenderoj shumë edhe për punën që bëni në vazhdimsi. Ju falenderit edhe juve për mundësinë që m'a dhënë që t'ju paraqitem.